Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu salatu wa atammu taslima wa la udhwana ila ala dhalimin. Falënderimet dhe nderimet i takojnë Allahut krijuesit të gjithësisë. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër dhe të nderuara motra, përfitoj nga rasti që të uroj muajin e shenjtë të Ramazanit, duke lutur Allahun xhalla shanu xhalla xhelalu që Allahu të bëj kabul të gjitha ibadetet cilët i bëni gjatë këtij muaji të shenjtë të Ramazanit. Allahu xhalla shanu xhalla xhelalu e nderoi njerëzimin dhe i nderoi robërit e tij me muajin e shenjtë të Ramazanit. Allahu e veçoi dhe e nderoi këtë muaj të madhërisëm me shpalljen e gjitha shpalljeve në muajin e shenjtë të Ramazanit. Zoti xhalla shanu xhalla xhelalu deshti që të komunikoj me robërit e tij posaçërisht me fillimin e shpalljeve në këtë muaj të madhërisëm të Zotit xhalla shanu xhalla xhelalu. Kështu që komunikimi i Allahut ishte nëpërmjet shpalljeve dhe nëpërmjet të dërguarve të Allahut xhalla shanu xhalla xhelalu dhe nëpërmjet Xhibrilit alayhi salatu wassalam. Pra Xhibrili kishte një obligim që t'i përcjell shpalljet prej Allahut xhalla shanu xhalla xhelalu tek të dërguarit e Allahut dhe të dërguarit e Allahut tek robërit e tij, tek robërit e Allahut xhalla shanu xhalla xhelalu, pra tek njerëzimi. Kjo është dhuntit më të mëdha që Allahu u ja ka dhënë ummetit Muhammedit alayhi salatu wassalam, por edhe ummeteve tjera. Forma e agjerimit pikërisht në muajin e shenjtë të Ramazanit nuk ka pas agjerim ashtu siç është agjerimi i muajit të shenjtë të Ramazanit tek ummeti i Muhammedit alayhi salatu wassalam apo tek muslimanët. Agjerim ka pas vazhdimisht që nga Ademi alayhi salam edhe deri te njeriu i fundit që do të ekzistojë në këtë rrezull toksor, agjerimi është evident. Për ato, Zoti xhalla shanu xhalla xhelalu ummetit Muhammedit alayhi salatu wassalam kur ju drejtua me obligueshmërinë e muajit të shenjtë të Ramazanit, nuk ju drejtua me o ju njerëz apo o ju popull apo o të ngjajshëm, po Zoti xhalla shanu xhalla xhelalu i veçoi Allahu me drejtimin o ju të cilët keni besuar. Siç e dim komentatorët e Kuranit kur e shpjegojnë këtë ajet kuranor, vetëm termin e parë, thotë vetëm fillimin e këtij drejtimi nga ana Allahu xhalla shanu xhalla xhelalu, pra thotë o ju të cilët keni besuar. Pra i veçon Zoti xhalla shanu xhalla xhelalu këtë grup të njerëzve. Pra këtë grup të njerëzve të agjëruesve të muajit të shenjtë të Ramazanit e ka veçuar Zoti xhalla shanu xhalla xhelalu me çështjen e besimit, lidhjen e besimit dhe të agjërimit, lidhjen e ibadeteve të gjitha me Zotin xhalla shanu xhalla xhelalu, që do të thotë se ata të cilët besojnë në Allahun, ata i përgjigjen Allahut. Pra thot Allahu ja ayyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Është bërë obligim agjerimi i muajit të shenjtë të Ramazanit, ashtu siç ishte obligim edhe para juve, siç ishte obligim agjerimi para juve. Do të thotë se ky ibadet pra ishte edhe para neve, edhe para dhe pejgamberit alayhi salatu wassalam, por motoja edhe fitimi i agjëruesve të muajit të shenjtë të Ramazanit është pikërisht imani, i besimi në Zotin xhalla shanu xhalla xhelaluhu, që ky besim ndryshon gjithçka tek agjëruesi dhe tek besimtarët. Se po nuk ka iman besimtari, apo njeriu po nuk ka iman, ai as nuk i përgjigjet Allahut, po edhe del nga kornizat njerëzore. Ai që nuk ka besim, ai nuk mundet të konsiderohet njeri i plotësuar. Edhe Zoti xhalla shanu xhalla xhelalu për të na treguar neve besimtarëve të tij, të Zotit xhalla shanu xhalla xhelalu, se vërtet jeni të besuar dhe të kompletuar si qenie njerëzore, sepse ju keni bind urdhrave të Zotit xhalla shanu xhalla xhelalu. Edhe tash agjerimi i muajit të shenjtë të Ramazanit nuk është një çështje e thjeshtë, por është një çështje madhështore, një çështje e madhe që ka të bëjë pikërisht rreth këtij ibadetit lidhjes së robit Allahut me Allahun xhalla shanu xhalla xhelalu dhe fitimi ndër
prej fitimeve më të mëdha se kur dalim nga muji i shenjtë i Ramazanit, dalim si njerëz të pastër nga mëkatet e tona, sepse agjerimi 30 ditë apo 29 deri 30 ditë është një agjerim i cili e adopton robin e Allahut, egon e robit Zotit Gjellëshanu Gjelle Gjelalu, nefsin e Allahut, shpirtin, nefsin e robit Allahut, shpirtin e tina, qenjen e tina, dhe e bën prej atyre njerëzve cilët më do të jetojnë si njerëz të ndershëm, si njerëz të devotshëm, si njerëz të cilët i binden Allahut dhe të njëjtën kohë e kanë parasysh kontrollin nga ana e Allahu Gjellëshanu Gjelle Gjelalu, sepse ai që agjeron, tash faktikisht na mund agjerimi është një ibadet i msheft për gjitha ibadeteve, është një ibadet i msheft, i posaçëm për ato Zoti Gjellëshanu Gjelle Gjelalu ka thonë në hadithin kutsi, ku thot Allahu Gjellëshanu Gjelle Gjelalu, illa s-sawma fa innehu li wa ana ajzi bi. Vetëm agjerimi i muajit shenjtë Ramazanit është për hir të Zotit Gjellëshanu Gjelle Gjelalu dhe shpërblimet i din dhe i jep vetëm Allahu Gjellëshanu Gjelle Gjelalu. Dietarët thonë se neve kur të punojmë dikund apo kur të angazhohemi dikund, padyshim se kërkojmë që të na shpaguhet ai mundi apo ajo sakrificë apo ajo punë. E tash shefi thot këshiqone, ky ka punu se të une apo ka punu një muj ditë dhe une e shpërblej apo une e shpaguaj këtë punëtor. Faktisht, edhe tash këtë tjerë të binë ata cilë financierët e arkatarët e të ngjashëm, edhe ky tash e prit me qef se çfarë do t'jenë shpërblimi i shefit tina. Edhe sigurisht se ai që e vlerëson punën e tina, faktisht e shpërblen me shpërblimet më të mëdha. Edhe pikërisht neve e falenderojmë Allahun Gjellëshanu Gjelle Gjelalu që Allahu na bëni të mundshëm që ne të hyjmë në muajin e shenjtë Ramazanit dhe të jetojmë me këtë ibadet dhe e lutim Zotin që Allahu të na i bëj kabul këtë ibadet dhe të njëjtën kohë të jemi nga ata njerëz që e ndryshojmë vetveten, e ndryshojmë jetën dhe fillojmë të jetojmë një jetë të re. Pikërisht përsëritja e Ramazanit është një përsëritje e ringjalljes së besimtarit të Allahu Gjellëshanu Gjelle Gjelalu, rigjenerimit të gjitha punëve, pendimit, kthimit të Zoti Gjellëshanu Gjelle Gjelalu. Inshallah Allahu na bën të mundshme që të na i bëj kabul këtë ibadet të Zotit Gjellëshanu Gjelle Gjelalu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.